apo rrezikohet pandemia globale nga lia majmunëve? Ja çfarë thot OBSH? Organizata botërore e shëndetësisë nuk beson se shpërthimi i lisë së majmunëve jashtë Afrikës do të çojë në një pandemi, ka thënë një zyrtar ditën e hënë, duke shtuar se mbetet e paqartë nëse personat e infektuar që nuk shfaqin simptoma mund ta transmetojnë sëmundjen. Më shumë se 300 raste të dyshuara dhe të konfirmuara të lisë së majmunit një sëmundje e zagonisht e lejt që përhapet për mes kontakteve të ngushta edhe mund të shkaktoj simptomat të njashme me gripin dhe puqrat në lëkur të mbushra me qelb janë raportuar gjatë muajt të fundit, muajt maj, kërësisht në Evropë. O bëshoja po vlerëson nëse shpërtimi duhet të klasifikohet si një emergjense mundshme e shëndeti publik me shqetsim dërkomtarë Një vlerësimi tillë siç u bë për Covid-19 dhe Ebolën do të ndimonte në përshpetimin e kërkimeve dhe financimin për të frenuar së mundjen. E pytur nëse kështë përthimi lisë të majmuneve ka potencialin të shëndërot në një pandemi, Rosa Mund Ljuhis, drejtuese teknike për linë e majmuneve në programin e mërgjensave të shtetit në OBSH, ka thënë, nuk jemi të sigurt, por nuk mendojmë se do të avancoj, për momentin nuk jemi të shqetëzuar për një pandemi globale, ka thënë ajo. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.